si Martin Berishaj. Në qëse do të mund t'i kemi pamet aktualisht, ma konfirmoj edhe njerë regjia të përfundimit të intervistimit të ti në prokurorin speciale, intervistim kjo që ka njësur qysh orë të hershme të ditës sotme, e që edhe në bazë të një shkrimit avokatit të ti mbrojtës Tom Gashi, a i ka njëftuar që klienti i ti është intervistuar prej prokurorve në prokurorin speciale, por i njëti ka thënë se ka qenë vetë Berishaj që kishte paraqitur kërkesën për dhënë këtë deklaratë sipas disqaruese për disa pretendime të cilat ishin raportuar në medje për një aferë financiare të ambasadorit Berishaj në Sloveni. Gashi po ashtu ka sqaruar se asaj, por as Berishaj nuk mund të deklarohet më shumë për përmbajtjen e këtij intervistimi të ditës së sotme, meqë sipas tij ajo është konfidenciale. Kujtojmë ndërruar shikuar se vitin e kaluar mediat slovene kanë shkruar për një skandal të madh financiar në cilën dyshohet që jeti përfshir edhe Robert Golob, kryetari i Partisë së Lirisë. Në këtë aferë dyshohej për shpërlarje parash dhe ishte përfshir edhe ambasadori Berishaj. Në raportimet e medjave slovene, Berisha e dyshohet që të ketë bartur para kesh rreth 600.000 euro nga kompania e tij në Maltëzi për tek politikani sloven, por këto akuza i kishte mohuar Berisha, pikërisht më herët edhe gjatë këtij intervistimi nga ana e deputetëve të Kuvendit të Kosovës, të cilët e kishin ftuar atë për intervistim. Dhe kontrata një burimore ka pasur disa sosh edhe në sektorin energetik, por janë kontrata një burimore të cilat push